Kujt? Baxhanak e kam. Këshyre, këshyre, baxhanak e ardha. O baxhanak, hajde ka, hajde. Baxhanak i s'po guxon se po tuta ti vllavit vet. Me cilë vllazni e ki ma vllazni? A me baxhanak e ki ma vlla, a ata që e ki vlla? Tashi, me baxhanakun pak ma afri. Fitni, e me shka pi, e, pi mon flok që Pas kanë rapa. Qysh jene, jena drejt për drejt. Qysh po kalon? Shumë mirë. I ka i tje? Strugës. I Strugës. Keni ardhë sot me familje Po. prej Strugës. Po. Çka p'ju pëlqen në Prishtinë? Unë për herë të parë kam ardhë në Prishtinë. Seriozisht? Po. Çka po të pëlqen? Shumë mirë. Çka ka Struga që Prishtina s'e ka, çka ka Prishtina që Struga s'e ka? Po Struga ka liqenin, ka Drinin. Hmm, jo Prishtina s'ka, s'e ka, valla se po, e. na ka shterë uji. E, shka? Cila është ajo që të pëlqen? Çka po të pëlqen sot në Prishtinë? Sot në Prishtinë Me ka kjo ardhë? Me familjen. Me familje. Ai djali që ka emrin? A, kujt? Baxhanak e kam. Këshyre, këshyre, baxhanak e ardha. O baxhanak, hajde ka, hajde. Baxhanak i s'po guxon se po tuta ti vllavit vet. Ngam. Afrim. Që po emrin? Fitni. Fit, qysh? Fitni. Fitni. Unë e kishe fitnes. Fitni. Sa emrin e mirë, kush ta ka lon këtë emër? Këta e nishtja. Kush e nishtja a dhëndri? Dhëndri. A ju ketë me dhanë unë? A ka Fitnihi vllazni? Kam. A ki vllazni baxhanak, a ki vllazni kështu? Va, të vërtet kemi. Edhe të vërtet të thonë. E me cilë vllazni e ki ma vllazni? A me baxhanak e ki ma vlla, a ata që e ki vlla? Tashi, me baxhanakun pak ma afri. Ngam. Pyetjen e kam shumë thjesht. Shumë, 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 shumë. The që je musafir në Kosovë, Po, musafir jam. Inshallah kalon mirë e masi ke ardhë për herë të parë unë e lus presidentën e shtetit me t'i dhënë një par çorapa. Ngam. Vi më shpejt. Po, ma shpesh edhe ngam. Pyetjen e kam shumë thjesht. Me shka i lan Fitnihi flokt? Unë vetë thanë, a me asgjë. Qysh vetë thanë? Si Po thanë? tha me shka piter, Jo. me shka pi lan flokt? A me pse me shampo. Me shampon po, me është edhe diçka. Çka? Qa është e diçka? Jo me qarë balsam. Fitni, unë e di që ti e di që tha. E di që e din. Jo, se di. Ma Sa puni nuk ka. Jo, e s'ka. jeka. E, o, që më. Edhe balsamin e E, o. jeka me çka? Me sojos. Që është Jo, joza? më jo. Ka dhe një sen, ky dhe një sekret. Jo, sa sekret sa, dhe ti e përdor qatë. Fitni, Fitni, menu e mirë, me shka i lan Fitni i flokt? Me ujë. Po me ujë dhe, po me ujë. Ti para se mo ardhë të shamponi e ki ujën. Po, po. A thashi shumë mirë. Fitni, e me shka pi mon flok që pas kanë rapa? Je shumë funny. Me çka pi mon? Me se i mbaj flokët, Po. që më bien. Po. A, është sekreti forës. Seriozisht? Po, po. Unë të kisha rekomandu diçka. Jo, si ti që i ke flokët. E nga mund kisha unë e piloj me sapon edhe me sot tesha. A, Që ajo po thot me pomand. Kur s'pas na ninja, o me juve dhe ajo? Ta zë që ka baldës. Fitni, qka ha Fitnihi? Çka ha unë? Po, Qarë ti? Më prish punë. qka ha në komunikacion? Në komunikacion. Qka ha? Muhabete dhe llafe. Jo, para se me ardhë muhabetit të llafi. Qka ha Fitnihi në O, komunikacion? zot. Unë e di që ti ha diçka. Po shka? Qarë është ajo? Shka pe ha ti? Që s'pe di ti Makinën. shka ha? Jo, makinë, Kerrin. në makinë, makini je. Dikush i thot rap, dikush i thot qerre, dikush i thot limuzin, dikush i thot ço, po çka han? Çka ha? Je tu vëzit. Çka han? Has një sen. O, e ha dënimin, po shko.